Nëse duhet të shtoj diçka më të? Po, pyetja që kanë gjithë qytetarët shqiptarë është pse sot edhe sot, ku ishte një rezolutë të dakordsuar, Edi Rama merret me Veriun dhe nuk merret me Vučićin. Nga ana tjetër, ndërkohë që dhe Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian po mendojnë sanksione për Serbinë, pse Edi Rama vazhdon me po të njëjtën logjikë mbështetje ndaj tij, duke sanksionuar Kosovën? Edi Rama del në konferencë për shtyp, një ditë para takimit qeverive të përbashkëta dhe pak a shumë bën sanksion ndaj Kosovës duke mos zhvilluar takimin e qeverive të përbashkëta. Apo jo. Çfarë interesi ka Rama që thotë që Veriu sot që kontrollohet nga policia e Kosovës që nga tokë e askujt? Mos themi që ajo ishte një deklaratë ku thuaj që Kosova është tokë e askujt, apo jo. Pra, jemi në kushtet kur Edi Rama o për favore personale me Vučić ose se janë përfshirë diku të dy. Në një situatë ku mund t'ju shpërthej, sot është peng praktikisht. Se bjen dakord që Edi Rama nuk është budalla që bën këtë lëvizje. Janë ata që ndjekin. Se po të shofër që ndrimin Edi Ramës, po marim rastin që Edi Rama nuk është i kapur. Apo jo, nuk është rathar me që nëse thot. Po budalla nuk është. Edi Rama prej vitesh insistoi tek Ballkani i Hapur. Doli te Open Balkan, doli tani mbas sa vitesh dhe tha që kjo është gjë e keqe, ka vdekur po iki. Të gjithë këta tani lbirësit që një 5-6 vite më radh thoshin që Ballkani i Hapur është pozitiv, Ballkani i Hapur kështu, Ballkani i Hapur ashtu, tani dalin dhe thonë që Ballkani i Hapur ka vdekur, nuk vlen, pra të kundërta tek ti. Mos kryeministri është prapë në gabim dhe prandaj ka institucione dhe duhet të ketë institucione për ta kontrolluar, siç është parlamenti. Po aty ka disa njerëz që janë mekanizma që ngrenë dhe ulin dorën. Nëse parlamenti sot dëshmoi që nuk pyet për rregullore, ka shkelur, po un kam një pyetje.